Kjo fillon këtu dhe del nga krahu tjetër që është gati një 150 metra. E ndara në dy pjesë. Pjesa parë është ishin dhënsat 91 me fuqi shumë të madhe dalje, 150 watt. Mendoni 150 watt një llampë ta mbash larg të ndizet. Pjesa dytë ishte dhënsat 150 watt, që quhen 150 watt. Edhe ato fuqin po kuptohet që e kanë 150 watt, plus kishte në çdo sallë kishte nga një marrës, sepse duhet bëje ai që kolaudonte marrësin, ta dëgjonte edhe në radio që është fuqia e duhur apo jo. Edhe bënte akordimin sa më të mirë sinjalit. Pra, është një specifik shumë e veçantë ishte në ndërlidhje, shumë e veçantë. Do të bëje maksimumin, që të çoje maksimumin e sinjalit. Jo kushdo mund të ishte radist asë kohe. Thash, duhet kishe i çik vesh, vesh një, edhe kishte një rregull transmetimi, rregull ke dora, ke kyç. Transmetimi bëhet gjithmonë me kyç, sepse kyçi ka manipulimin pa mbarim. Qose ti do të provosh gjithmonë kur lan ose bën një diçka me gishta, gjithmonë fillon ndjen mpirje. Dhe radisti më tepër se 5-6 minuta, nëse transmeton me gishta nuk jep më. I bllokohet dora. Kurse kyçi lëviz lirshëm. Shife si lëviz ky kyçi. Ka pikë mbështetje këtu, pikë mbështetje këtu dhe kyçi lëviz pambarimisht. Gjithë ditën mund të rrish. Dhe pa lodhje. Kurse kyçi bllokohet, nerva janë këtu. Si përzgjidheshit ju atëherë? Urdhë? Si përzgjidheshit? Si përzgjidheshim? Në bazë të klasit të klasifikimit që bëheshin në klasë edhe në terren. Në klasë bëj provime, bëj provim, njësoj. Ishte një format radiogrami me 100 grupe, 10 kështu, 10 kështu, dhe nuk duhet bëje më tepër se 3 gabime. Pra në 100 grupe, po 100 grupe, një grup ka 5 gërma ose 5 shifra. Duhet bëje vetëm 3 gabime. Ju para ushtrisë kishit mbaruar shkollë? Jo, para jo, isha gjimnazist. Gjimnazist, nga gjimnazi në ushtri. Bile njëherë më për kuriozitet kjo, më quan më caktuan gard. Vajti i mate ktheu, i tha jam gard. E dua këtu. E erdha këtu. E kisha dhe qep, sepse e kisha mësuar alfabetin që përpara, ma kishte mësuar vllai, që kishte përpara me ushtarë. Edhe e pata edhe dhunti nga filmat e nga këto. Tani unë du të tregoj një sekret. Sa i rëndësishëm është transmetimi korrekt në telegrafi. Qofse e keni dëgjuar Ricard Sorlin, keni dëgjuar? Ricard Sorge është ai që i dha Stalinit sinjalin që ushtria japoneze nuk do sulmoje. Pra ishte agent rus në Japoni. Dhe ky kishte një radist të vetëm, që quhej Max Klause. E di ky është djegur vetëm për një gërmë. Ajo që u thash, që nuk dha gërmën e mbylljes. Kën, gërmën kë, ta, ti, ta. Vetëm për atë gërmë, e la stacionin hapur, e la tjetrin, jo ti vetin, e la tjetrin hapur. Por apo, japonezët kishin shpikur një aparat që ti duhet po transmetoje 15 minuta, ai të identifikonte ku ishe.